Shëndetit të gjithëve, shpesh jam kritikuar se thonë pse nuk thot dy fjalë. Nuk do zgjatem, jam shumë i lumtur që keni marrë pjesë dhe ju, gjithë student që studioni për arkeologjinë, është fat ju kem sot këtu, pas promovimit të librit do të merremi edhe me evidentimin e qendrave të mundshme arkeologjike që ka bashkia Lushnjës. Si që tha dhe më përpara Iliriani, kjo hapësirë e vogël, gjeografike, ka shumë objekte arkeologjike. Pasi ta lexoni librin, do shikoni që të gjitha kishat e Lushnjës dhe të Divjakës kanë kaq shumë objekte arkeologjike, sa pa frikë mund të ndërtoja dhe një tjetër muze arkeologjik. Ato janë shumë të rëndësishme, pasi janë dëshmi e paraardhësve tanë i lirë. Prandaj duhen ruajtur, mirëmbajtur, kudo që qofshin në të gjitha kishat. Ju faleminderit. Në më shumë se 30 vjet që unë kam bashkëpunuar me Muzeun Historik të Lushnjës, është hera e parë që në Muzeun Historik të Lushnjës ka një studios të vërtet dhe që po nxjerrin pa vlerat e mëdha historike dhe kulturore të muzeqes dhe të zonës së darësisë. Kështu që për këtë unë e përgëzoj shumë dhe i uroj suksese të tjera në punën e tij. Duke patur një bashkëpunëtore të shkëlqyer që sot është kryetare bashkie si doktoresh Erisilda, ne nisëm të bëjmë disa botime. Një ka qenë parimi, të zbukurojmë Lushnjën tonë, të bëjmë nuse si qeshtë të vërtet. Dhe Niko Ferro ka qenë këmbullës e drejtim duke zbukuruar bukuritë e Lushnjës, disa për i cilave janë në të libër. E dyta, Niko Ferro nuk fletë kotë. Të gjithë ju që qenë një student, nuk e keni idenë se qeshtë aji zotëri kur bëhet fjallë për dokumentat. Nikua mund të lidhet me Anglinë, me Austrinë, me këtë doni ju vetëm të gjejë një dokument autentik. Drejtori i Muzeut të Vjenës, një hungares i shkruan të Nikos, kam këtu një balon, një avion të luftës së parë botërore. A mundet ju lutem të më thoni ku është në Shqipëri? Niko e gjeti, ishte në Karabarun. Ja dërgoj, ja ku e ketha fotografin. Pra, njeriu i çmendur pas vërtetësisë dokumentave. Fakti që botimet e ti kanë këtë vlerë, vlerën e parë e ka ai djalë. Djemët e moshës së ti ende nuk e kanë ndofta të dëshirë, Nikoja është i tillë. E treta, për librin që ka botuar së fundi. Unë edhe Nikoja kemi botuar disa studime në gazetat kohës për objektet e kultit. Në librin ton, Lushnja, Toka dhe njerëzit, të gjitha këto kisha që përmendën aty janë, i kam hequr unë. Pra, gjatë procesit të botimit, nga që dilin shumë faqe, një pjesë të tyre i kam shkurtuar si tekse, një pjesë i kam hequr duke lënë vetëm monumentet e kulturës. Nikoja, duke të ka patur këtu vesh në vesh, më të heq mua veshin tani dhe më thotë, shiko që gabim ke bërë, këto kisha meritojnë një libër më vete. Rokshë, Niko, faleminderit. Më tej akoma, Nikoja i do shumë njerëzit, sidomos njerëzit me kontribute. Ju djemë dhe vajza, ndofta nuk e dini, inshallah e dini. Kur u mbledh Kongresi Kombëtar i Lushnjës, ishin dy veste tjerave, dy klerik fantastik. Njeri ishte Shej Ibrahim Karbunara, Kolosi, për cilin ne kemi bërë një libër të posaçëm, dhe tjetëri ishte ekonom Kozmal Dhima. Në 31 dhjetor të vitit 1920, më falni, të vitit 1919, u shkrua një letër në Karbunar dhe ju dërgua më 1 janar 1920 të gjitha nën prefekturave shqiptare. Atë letër e ka shkruar prifti ekonom Kozmal Dhima. Ta lexoni dhe të kuptoni se me çfarë burri keni të bëni.
me një patriot të për masave të mëdha. Dhe kongresin e ka bekuar me Kuranin Sheh Ibrahim Carbonara. Dua të përforcoj mendimin e profesor Ylli që kur bëhet fjalë për çështje kombëtare, shqiptarët janë një. Dhe Nikoja me punën e tij e shpërpjekur dhe mendoj se e ka realizuar këtë. Në fakt, kemi botuar disa gjera bashkë. Kemi edhe një tjetër të duar, dhe mua më duke se do të mbyllim tërë këtë pjesë të historisë të Lushnjës, e cila kështu duket si fush. Por si kur të mbilleshin repet e mdhenjë të vlerave të Lushnjës, me siguri që pylli do të ishte që këtu dhe drejt e profesorit Mirjani Andej. Lushnja ka vlera pa fund, dhe Nikoja, minatori më i mirë midis të gjithë neve, kam grumulluar dhe i kam mbushur disa lokomotiva. Dhe të mbush një tren të tërë me vlerat e Lushnjës. Flori është, nuk na prish punë. Rofsh Niko, faleminderit për punën tënde. Rofsh Niko. Shumë të dhëna u doqën u shkatruan nga sistemi i kaluar. Dhe ky libër shërben me studimin që ka bërë zoti Niko për të dokumentuar të gjitha ato të dhëna që mungojnë në kishat, sidomos në kishat janë monument kulture që qëndrojnë në këmbë. Dhe si shpo bisedoja që parë me Ilirianin e pyeta, duke qenë se unë mbuloj kishën e Shënkollit në Toshkës dhe përgjigje dhe për zëvendësinë e Lushnjës dhe bashkinë e Divjakës, në kishën e Shënkollit në Toshkës ka qenë në anën e djathtë të hyrjes derës e kishës, ka qenë një skulptur, populli nuk e dinë t'i vinde emrin dhe t'i thoshe çfarë ishte, atje që isha mrekulli bërse edhe në vitin 1992 në kohën e trazirave, ajo u morë nga kej bërsit, përfundoj në treg dëzi dhe së fundmi ndodhet në manastirin e Ardenicës, erdi në vendin e saj. Edhe ajo vend atje ngeli, si të themi, grop, sepse u hoq nga muri, sepse ishe shumë e futur brenda në të, dhe unë atje kam vendosur një plak mermeri për të ambulluar atë, edhe njerëz dhe të gjithë e kujtojnë sot këtë, sepse shkoni sidomos si mbas gojdena dhe mrekullive, që e përdoreshë sidomos gratë lëhona që nuk ishin gjithë që të ushqeni fëmijë, e minin plura atje, edhe ndodhë ajo që ndodhë e gjepa dukshme. Dhe njëherë desha të falenderoj Nikon për të gjithë kontributin i jashtëzakonshëm që ka dhënë, dhe duke u mbështetur në bibliografi dhe jo në bibliografi të shkëlqyer, dhe kjo është një thesar për kishat dhe një dokument i shkëlqyer. Dhe një falenderit dhe suksese. Dhe ju falenderit shumë për pjesëmarrjen në këtë pronovim të librit që ka bërë zoti Niko Ferro. Këtë libër ja ka kushtuar gjithmonë kishës së Golemit në rindërtimin e një kishe të re në Golem, në Shënmari, që ka qenë Shënmaria, dhe sot jemi zgjuar si komunitet dhe si klerik për me bë kishën po prapë nga fillimi. Ishte dhe parti ushtarak. Dhe këtë promovim libri që po bënë zoti Niko, ja ka kushtuar komplet kishës për me artë, me një të artëme me bë kishën e re. Gjithë këtë ndim që po jetë ndash nga ana materiale dhe nga ana financiare. Gjithashtu do të falenderojmë kryetarin e bashkisë, sepse saj që kemi trokitur në derën e bashkisë, kemi gjetë gjithmonë derën e hapur. Gjithashtu kam dhe nga kryepeshkopat e Tiranës, nga zëvendësia e Lushnjës, gjithashtu dhe nga mitropolia e Beratit, që mitropoliti i Beratit duhet të tishe dhe sot këtu tek ne midis nesh, pavarësisht se për arsye të tjera nuk ndodhet këtu. Me bekimin e irësisë së Beratit, më ka besuar dhe kishën e Golimit me ndërtuar. Dhe ju faleminderit shumë të gjithëve. Gjithashtu dhe juve, si student që jeni, ta dini që ekziston dhe një kishë Shënmari në Golem të Lushnjës. Është shumë kishë e ërshme dhe kanë gjetë shumë shërime në atë kishë. Dhe ju faleminderit gjithashtu dhe Radio Ngjalljes me pjesëmarrjen në hapës këto. Ju faleminderit shumë. Ju faleminderit. Nuk po zgjatën te, sepse të gjithë i thamë që farë kishin për të thënë, falim dhe rritë, dhe një të kopshit.